Një bashkëpunim me autoritetit të medjave audiovizive me platformën TikTok ka çuar në heqjen nga ky rrjet të videove të shumta abuzuese apo të piratuara dhe identifikimin e disa të tjerave. Në një intervistë për TV Klan, kryetaria e autoritetit të medjave audiovizive Armela Krasniqi tregoi më shumë mbi rezultatet e bashkëpunimit dhe se cilat video janë në shënjestër. Në 5 ditë pune na kanë ardhur 85 ankesa, të cilat të gjitha u shqyrtuan dhe u analizuan. 85 ankesa, sigurisht të gjitha nuk qëndronin, takon 23 videove të fshira, bëhet fjalë për akte dhune, për gjurrëtitje për shkak të orientimit seksual, për urrëtitje ndaj religjioneve fetare, për pamje të veprave penale, për ekspozim të fëmijës ndaj pornografisë, narkotikëve, alkoolit, duhanit apo vedhunë. Gjithashtu në këtë platformë janë identifikuar edhe shumë raste të pirateris. Video të hequra nga platforma kanë qënë 112, ndërsa për shkak të këtyre videove të hequra janë mbyllur edhe 20 profile të cilat piratonin produktin audiovisiv shqiptar. Por si nisi bashkëpunimi dhe si mund të bëhet ankesa? Ky bashkëpunim patjetër që synon të përmirësoj, le të themi, ambientin brenda platformës, hapëm edhe një faqe, brënda faqes zyrtare ama.gov.al është një formular ku se cili mund të adresoj për mes një linku dhe shqecimi për katës. Rastet e trajtuara të regoj një reagim të shpejt të platformës të TikTok ndër rasteve të paracitura nga ama si në shkelje me ligjet shqiptare. Në muajnë shkurt nga zyrat e TikTok në Myni, edhe Kryeministre Dirama i shprehu shqetësimin e ti zëvendës drejtorit të përgjithshëm të kompanisë për shpërndarjen e videove me përmbajtje dhune apo denigruese.